Ish kandidati për Bashkinë e Tiranës Gjergj Bojaxhi pas humbjes në zgjedhjet e fundit vendore në kryeqytet, rishfaqet për të themeluar një nismë të re politike. Nisma politike që ndodhet në fazat e para të konsultimit me qytetarë të ndryshëm dhe mbështetës të saj, synon sipas Bojaxhiu të jap vendit një qeverisje ndryshe nga klasa aktuale e korruptuar. Do doja të thoja që është bindja ime e thellë që nëse ne guxojmë të besojmë tek njëri tjetri, dhe nëse ne guxojmë të dalim publikisht dhe të luftojmë këtë të keqe që na ka pllakosur, biles ka filluar edhe të flasë edhe më kështu me autoritet edhe me sigurisht e respektuar, nëse ne nuk e bëjmë këto dy gjëra, ne nuk do të bëjmë dot asnjë lloj ndryshimi thelbësor për cilën ka nevojë shoqëria jonë, ne vetë dhe fëmijët tanë ose për të ndërtuar një të ardhmë për fëmijët tanë. Qytetarë të ndryshëm, të papunë, të zhgënjur nga klasa politike e këtyre dy dekadave, kërkojnë më shumë besim nga Bojaxhiu. Ata bën thirrje që kjo nismë të ketë në thelb ndryshimin e vërtetë të vendit, pasi në të kundërt, nëse niset nga interesat e ngushta politike dhe ekonomike, ajo rrezikon të përfundojë si shumë parti politike të tjera në Shqipëri. Inshallah kjo nismë të jetë me idenë për të rrotulluar këtë vend krejt ndryshe. Ndryshe, nëse kemi den, gjithkusht, se cili, ze i karike për të fut dorën gjep, unë jam kundra dhe s'jam të ikim që tashin sekund. Më më intereson mekanizmi i dëdarua i këtë parti nga këto miza, që do afrohe shumë shpet, sa po të vjera pushtet. Si do ruhet e pas të partia, sepse po hy njerës këtu për interesa, jo me moral, jo idealist, shumë shpet do pësë gjithjerat. Për të jetë na morën punën, por nuk na hoqën qëllimin, vlerat profesionale të cilat, po t'i bashkojnë së bashku, mendoj që do t'i japin një fuqi shumë të mirë politike, një paket aksioni politik që t'i shërbej edhe kësaj për cilën e jemi këtu. Gjergj, një punë e vështirë është marë, për sipër. Sepse duhet falimentuar, jo thjesht kjo klasë politike, por duhet falimentuar mentaliteti i politikës si sipërmarrje, i politikës si biznes. Prandaj s'pari ora, propozimi është një parti reale demokratike, me parime dhe statute që në momentin kur të vi koha të mos thuash që unë nuk i fitova zgjedhjet, po porri këtu sepse po ndjek modelin e partisë së Hong Kongut. Dhe pastaj kur ti humbësh prapë do thuash po ndjek modelin e partisë së Malajzisë. Të jetë një parti që të vendosë ca binar të cilët ja prezantojnë shoqërisë, që du të hudhigjet nga ndershmëria, mund të mos bësh mrekullin nëse vjen në pushtet, për të ishin ndershëm me njerëzit që të thonë po, bëri sa mundi, po kaq është mundësia e këtij vendi. Ngjarjet që e kanë përsëritur Shqipërinë këtu 25 vjet tregojnë se Shqipëria kurrë nuk ka pasur klasë politike të mirëfillt. Ka pasur klane të mafiozësh të veshur me petkun politik. Prandaj, kjo platformë e re politike duhet të çojë mesazhin e qartë tek të gjithë njerëzit, të gjithë qytetarët e zhgënjur që janë në masën mbi 70%, që ne mund të sjellim diçka ndryshe. Unë jam 21 vjeç dhe çdo person që unë takoj më thot, Wendy, çfarë po bën? Duhet t'ia mbathësh sa më shpejt nga Shqipëria. Sigurisht ne jemi një shoqëri klanore dhe kjo nuk mund ndryshojë me kërcit e gishtash. Sigurisht ne kemi sistem gjyqësor të korruptuar, por kjo nuk ndryshon me kërcit e gishtash. Rëndësi ka që ne kemi ca vlerat përbashkëta që i mungojnë shumë Shqipërisë, siç janë përgjegjshmëria, qytetaria, kështu që për mua këto janë bazat, qenurit e edukuar. Unë mendoj që ne kemi këto rregulla themelore dhe nga këtu duhet nisit. Po shohim që ky vend, siç po thon shumë veta, nuk bëhet, nuk po bëhet. Unë nuk dua ta besoj këtë. Unë ndjej nevojshme që të mos fshihemi mbas gishtit, mos lëm të tjerë ta bëjnë, mos shpresojmë që një ditë dikush do vi, domethënë tip Skënderbejan, kështu që vjen edhe e sjell atë lirin. Kjo lëvizje e re, e cila ka ardhur në një moment për mua shumë të përshtatshëm dhe shumë të mirë, duhet që të konkretizohet me një program të studiuar, me një program të sakt,
të qartë, të bërë nga specialist, që të gjithë të dinë mirë se kush është kjo lëvizje, çfarë përfaqëson kjo lëvizje, si përfaqëson interesat e kujtdo. Nisma politike e Gjergj Bojaxhiut nuk ka konkretizuar deri më tani as emrin, logon dhe programin politik, pasi ndodhet në fazën e këshillimit me qytetarët. Megjithatë, koordinatori i kësaj nisme Ermal Hasimia lexoi parimet e përgjithshme mbi të cilat mbështetet vizioni i saj politik. Me dëshirën e përbashkët për një të ardhme më të mirë për ne qytetarët shqiptar dhe fëmijët tan, ne shpallim vullnetin dhe besimin tonë të përbashkët. Në parimet demokratike të funksionimit të shtetit shqiptar, në barazinë e plot për para ligjit të çdo qytetari, në liritë themelore dhe drejtat e njeriut, në sovranitetin e plot të shtetit dhe rolin e tij të rëndësishëm në rajon dhe më gjerë në mbrojtjen e interesave të vendit dhe çdo qytetari shqiptar, në një qeverisje të ndershme dhe të pakorruptuar në shërbim të qytetarëve, në pronën private dhe sipërmarrjen e lirë, në zhvillimin ekonomik të vendit përmes inkurajimit të sipërmarrjes private dhe përmes taksave të ulta, në kufizimin e shpenzimeve të shtetit brenda mundësive ekonomike të vendit për të lënë brezave të ri mundësi dhe jo borxhe, në një sistem drejtësie të pavarur, paanshëm dhe të pakorruptuar, në rolin e familjes dhe vlerave tradicionale shqiptare, në një administrat publike profesionale, jo militante dhe të pakorruptuar, në shërbimet publike cilësore dhe të hapura për gjithë, arsim publik dhe shëndetësi në funksion të nevojave të shëndetësisë, të shoqërisë, në një polici profesionale dhe efikase në shërbim të mbrojtjes së jetës dhe pronës së çdo qytetari, në rolin e shtetit për mbështetjen e qytetarëve në nevojë. Në zgjedhjet e fundit vendore për Bashkinë e Tiranës, Gjergj Bojaxhi kandidoi si i pavarur duke fituar rreth 16,000 vota, të cilat rrodhën më shumë nga elektorati i djathtë i zhgënjur me Partinë Demokratike dhe lidershipin e saj. Ndërsa këtë herë Gjergj Bojaxhi synon ndërtimin e një partie politike për të garuar në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017.